Bismillahi rrahmani rrahim. Allahu na falenderojm vetëm për këtë ndihmë, falje dhe zem kërkojm për shëndetjet, lëvdatat të dërguarit të fundit Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojm familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë që ecin rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar dhe shumë të respektuar vëllezër dhe motra, shikues të emisionit ton, vazhdojmë të jemi në aromën dhe erën e këndshme të Ramazanit. Për çfarë elus Allahu e lartësuar, që të kemi agjerim dhe vej pra tjera të mira të pranuara, në kate të falora gjithashtu. Për diri jemi në muaj në agjerimit, atëherë është rrugës që të flasim dhe të shpjegoj më tej për për agjerimin, në mënyrë që ta përjetoj më shumë, në mënyrë që ta bëjmë atë si është më smiri. Sepse Allahu i lartësuar nga ne kërkon që ta bëjmë më të mirën, ta veprojmë më të mirën. Jo më të mirën, absolute që shë, Allahu të lartësuar mirë, po më të mirën si pas mundësive të una. On kjo është më shira Allahu të lartësuar dhe orëtësia e ti që nga ne ka kërkuar më të mirën si pas nivellit dhe mundësive të una. E kështu që ta bojmë agjërimin si është më smiri. Përstaj, nëse mbetën do një zbrastirë, nëse mbetën do një hendikep në te, e ja, alusim Allahu në lartësuar që ta plëtsaj dhe ta pranaj të plëtë, të komplituar. Mirë, agjerimi më të vërtetë e ka që ka të folet shumë për të. Dhe në, në, në aspekte të ndryshme, në fushat të ndryshme, sepse Allahu i lartësuar këtë adhurime bëri shumë më dhështon dhe për mes të synon të arri objektive dhe qëllime më dhore të njeriu. Të njeriu. Mirë, për këtyre aspekteve dhe, dhe fushat, pa dëshim është fusha e besimit ose sa lidhët agjerimi me qështjen e besimit dhe njësimit Allahu të lartësuar. fillimisht, në gjdo adhurim, në gjdo urdhër të Allahut, drejtuar rëbërve të ti, nuk ka mundësi të mos vrejhet kë element. Qka? Të vrejhet, ose të kuptuhet, se Allah, për mes këti adhërimi, për, se Allah është një dhe i pasha që të mëhon një shmëria e ti. Shtoj aksoj, edhe një element tjetër të agjerimi, sepse të agjerimi kjo është më theksuar dhe vrejhet më shumë. Thot për jamberi a.s. Po thot Allahum. Do mënë, pejambere a lehi po i transmiton fjallët a Allahot. Do më thonë, me fjallë ti, i dërguar i Allahot, po i thotë, mirë po përmbajt janë shprej Allahot. Që do të tëtë se nuk janë fjallët të Koranit, po janë fjallët pejamberit a lehi sallatë por se është shpalli prej Allahot. Thot, po thot, Allahu i lartësuar, gjdo pun e mirë i përket birit a dimi. Do mënë, është për ta. A ti i këthejhet edhe, Domani një kthehet njëtet të ti edhe sinqeriteti i ti, posa xherimit i cili është për mua dhe unë shpërblej për të. Kështu bëhet Allah. Domthon çdo punë e birit atij, çdo punë e njeriu i përket atij, domthon i kthehet atij. Edhe i peshohet sipas sinqeritetit edhe niyetit me të cilin e ka vepruar kët punë, po pas agjërimit. Sa ajo është për mua dhe unë shpërblej për të. Domthon agjërimi s'ka nevojë. Agjërimi nuk ka nevojë më u testu sepse agjërimi është vetë testi. Subhanallahu. Domthon namozin e vepron besimtari mirë, por ka nevojë më u testu sa ka sinqeritet në të. E kryen haxhin besimtarin, mirë, po ka nevojë mu testu në ditën e gjykimit se sa ka sinqeritet në të. Jep sadok, do të thonë jep le ndihmën e të tjerë. Ka nevojë mu mu testu kjo vepër se sa ka sinqeritet do. Agjërimi s'ka nevojë mu testu. Pse s'ka nevojë mu testu? Sepse agjërimi bëhet vetëm për Allahun e Lartësuar. Kjo pjesë në të cilën Allahu po thotë se agjërimi bëhet vetëm për mua, i ka disa shpjegime, disa interpretime, dhe secili si është më i bukur se sa tjetri. Mirë po ajo që ndërlidhët me, me ne i këtu është se e kanë përmend djetarët se historikisht asë kusht tjetër, posa sa Allahot nuk është adhuru me agjere. Subhan Allah. Dohan, historikisht njerëzit kanë adhuru gjërat të ndryshme. Kanë adhuru gjërat të ngurta, kanë adhuru krijesa, dysa kanë adhuru edhe njerëz. Si kurse shambulli faraonit, shambulli e mrudit, e njashë, të njashëm. Të cërët janë përmendur në kuran. Dhe më thënë, kanë adhuru edhe pse pamerit edhe pse të devijuar, edhe pse ju besimtar, mirë po kanë adhuru, kanë adhuru, edhe së njerëzit adhurojnë fenomenet të ndryshme naturore, dikush adhuron rofejnë, dikush adhuron honën, dikush djelin, dikush eren, dikush e, lisa, dikush gurin, dikush ndonjë një dikush ndonjë njerë, e kështë të rrëllë. Të gjitha këtu adhurime janë gabim, pa merit, sepse i vetëmi që meriton të adhuru, të shtë Allahu, sepse Allahu është kryus, Allahu është i vetëm një, dhe ai është i vetmi që ka kriju gjithë shka pos vetës ti që, një, që ai nuk është i kriuan, dërsa gjithë shka pos ti është i kriuan. E për deri është kështu Allah i lartësuar, ai meriton të adhëruhet, meriton të falenderuhet, meriton të madhëruhet për vejprat e ti që i ka vonë. Dërsa që, tjetër, që ka kriju tjetër kosh pos Allahut të lartësuar. E këtu thënë djetarët, se gjatë historis as kush nuk është adhuruar me agjerim pas Allah të lërsu. Ka pas raste kur janë adhuruar në format të ndryshme, me thirit kurbaneve, me flim të ndonjë antarit familjes, me flim të pasuris, me flim të vetë disa forma të adhurimit që i kanë njohë namazit, mirë po me agjerim, ja, së është adhuru kërkush. Edhe një për arsye se pse Allahu po thotë, se agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për të, është se agjerimi nuk është bërë për asë tjetër, posë për Allah dhe njeriu besimtari këtë e ban vetëm për Allahun e lartësuar, i cili është një dhe i cili është i vetmi i cili meriton të adhurohet edhe edhe me axhirim. Gjithashtu, në shpjegim tjetër i kësaj fiale, gjithashtu i bukur, është se pse Allahu po dëshmon për axhirimin sa axhirimi s'ka nevojë me apo testin e sinqeritetit, sepse axhirimi është vetë sinqeriteti. Nga se njeriu mundet më ushit para tjerëve se so është agjërush. Edhe del para njerëzve, as nuk han, as nuk pin dhe rrugët. Por derisa kur është vetëm, han pin dhe i bën gjitha veprimet e tjera që janë të ndaluar gjatë agjërimit. Ndërsa para njerëzve mundot me dalse është agjëru. Por derisa agjërusi i vërtet, këto nuk e bën edhe para njerëzve edhe kur është vetë, sepse ka vetëdosme me, me agjëru për Allahun e lartësuar me sinqeritet. E do më thëmë, agjerimi është dhe vetë sinceriteti, për ata dhe nuk ka nevoj të testohet për nga sinceriteti. E Allahu është ai i cili e meritan, i vetëm me i cili e meritan adhorimin ton me sinceritet. O ma umiru illa li abudu Allah e mëkhlesin e lahuddin, Allah dhe nuk ishin të ordhuruar njerëzit para teje, o Muhammed, të mund gjithë njerëzit, gjithë popit. Nuk ishin të ordhuruar me dhe qëka tjetër, pos që ta adhurojnë Allahun me sinceritetë. Çfarë do të thonë sinqeritet këtë rast? Sinqeritet do të thonë më mos me i bë shok më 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 i bo artak, dhe mos me i bë artak Allahu te lartësua. Do të thonë për kopa agjëra jone, unë po agjëroj për Allahun. Për ata nuk ka rëndësi mua më dikush, a nuk më shet dikush. Unë jam të agjëruar për Allahun. Unë edhe kur jam vetë, edhe kur jam haptas, edhe kur jam brenda në shpirt, edhe kur jam para njerëzve, unë jam të agjëruar sepse jam të agjëruar për Allahun. Njerëzit nuk ndikojnë tek unë po nuk nuk çan pesh, sa apo më shohin njerëzit apo nuk po më shohin. E këtë sinqeriteti me të cilin duhet t'u mahdhuru Allahu. Duhet t'u mahdhuru vetëm Allahu e duhet besimtarit ta bortohen në çdo punë tjetër. Për çfarë po folën oni? Ose për çfarë do të më folën? Për Allahun. Po nuk u mban për shtypje më a më shohin njerëzit apo nuk më shohin. Nuk u mban për shtypje më a më lëvdojnë njerëzit apo nuk më lëvdojnë. Oni do të më folë për Allahun. Për çfarë do të jap sadak ose zakat ose sadaka tel fetrin tashin në fund të Ramazanit. Për Allahun. Po në kam bën më, më pashtypja, s'u intereson më njerëzit çfarë flasin për mua. A lëvdojnë nuk më lëvdojnë? A ja a ngritën para ty as nuk ngritën? Ë çfarë me me çfarë pozite dal para tyre? Absolutisht s'u për shtypje. Pse? Se unë i vaj këtu për Allahun. A xhallahu e vaj për Allahun. I ruhem gjërave të ndaluar, alkoolit, bigjozit, drogës e këtyre gjitha që janë të ndaluar, i ruhem për Allahun, nuk i për njerëzve. Para njerëzve ruhem kësse, nuk nuk e konsumoj alkoolin kështu mirë. Kur është me të mirë se kur është një gush, taj, me një shoqëri sinceritet të ngushtë, pastaj edhe pranoj këtë. Mirë, kujt po i ruhet? Për kënd po e bën këtë? O kës këtu këtu mund gon sinqeriteti, të cilin besimtari për duhet ta fitoj. Për era mos bëj agjerimit edhe pastaj ta shoqëroj atë në çdo punë tjetër. Çdo punë. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika o bi bidhali ke umirtu wa ana awal muslimin është ajet shumë interesant të të Allah i lartësuar al e urdhërën për janëbenin alëhi sëratë sëmë thuaj, namazë e imë, korboni imë ime, vdekja ime të gjitha këtu janë për Allahun gjitha i bëjnë për Allahun unë falim për Allahun, thejri korban për Allahun jetoj, komplet jetën të ime me gjitha elementet e saja e bëj për Allahun edhe vdekjen mundohen të përgaditëm edhe përgaditëm për vdekje për Allahun e lartësuar edhe pas vdekjes marë uh, punoj vepra të cilat i marë pas vdekjes të cilat janë për Allahun. Të mund bon, gjithë shka në bëjë për Allahun. E kjo është ajo pësimi më dhështur që duhet të përfitoj agjerusi nga agjerimi se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin, po meriton sinceriteti, gjithashtu meriton edhe sinceriteti në adhurim. E adhurim Allahun, po nuk i bëjmë shak, as nuk i bëjmë artak në asë një form tjetër. Qështë që ka mundësi? Qeni shambull Dikush donë të ndihmon dikon. Jep sadak. Edhe kur jep sadak, një herë lëvdohet nga njerëzit. Oh, filoni. Flitet mirë për to. Nga përmendja. Ah, oh, tash duhet më dhon patjetër, sepse po më lëvdojnë njerëzit. Po vëz, po shkrep kë. Vallahi po shkrep të njerëzit, po te Allahu s'ka shkrep. Te Allahu është fikje. U është fikje po. Von te Allahu është e barabart me zer. Sepse këto punë do të më bëjë për Allahun e lartësuar. Për ata pejgamberi alayhi salatu wasalam shumë çart Në e tërhek i thot, Allahu po thot, unë e mësë pa ku kam nevoj për artak. Kur të punon e dishka, të mirë, punoni vetëm për muë, mësë më shashëra një dikant tjetër, aty së bashku në muë. E a i cili vepran diqka për muë dhe për dikant tjetër, do më artak në artak në, në punë të ti dhe vejprat të ti, e la edhe punën e ti, edhe artak lëkun e ti, edhe nuk ja pranaj heqvejprat këdo mësoni sajmimi kryesor që duhet ta përfitojmë nga agjerimi gjithashtu pse ndalohemi nga agjerimi pse ruhemi edhe nuk i konsumojmë gjërat e lejuara pse Allahu ka thënë a Allahu ka i vetmi ai i cili na detyron ai i cili na obligon ai i cili urdhëron dhe përtej na du, duhet të veprojmë pra është Allahu i vetmi ai i cili cakton rregullat e adhurimit rregullat e ibadetit po edhe rregullat e jetës sepse ai është Zoti, krijuesi i tokës, i qiellit, edhe çka ka me tyre dhe njeriu që është në tokë, edhe që përfiton edhe prej fenomeneve që gjenden në qiell dhe mbi tokë. E pra do të thonë është ai vetmi i cili i vendos këto rregulla. Pse në kohën e Sefirit si pikrisht në lan me fillova xherimin, pse në iftar me ndërprej, pse 30 ditë, pse pikrisht në Ramazan, gjitha këto i ka caktuar dikush tjetër. E kështu që edhe adhurimet e tjera i caktojnë Allahu. Mos thuj pse Allahu ka, ka na ka obliguar me mufal. Pse Allahu na ka obliguar me shkon çave? Sepse është ai i cili cakton këtë rregull. Edhe me të drejtë i cakton. Pse Allahu urdhëroi femrën me bulu? Pse Allahu na ndaloi nga alkooli? Pse Allahu na ndaloi nga procesionit? Sepse ai është për i cili i vendos këtë rregull. Çish për ai vendos na xherem. Çish po i përmbahemi na xherem rregullat e Allahut, ti përmbahemi edhe në e jashtë xherimit, edhe në adhurimet e tjera, po edhe gjatë gjithë jetës, gjatë gjithë jetës tu. <clears throat> Pastaj Peygamberi alayhi salatu wasalam thot men sa ma ramadan e imanen wa ihtisaban gufir alahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e agjeron muin ramazanit me besim. Çfar besimi? Thon me besim se Allah është ai cili e ka obliguar xherimin, jo dikush tjetër. Don është i vetmi ai i cili na obligon na detyron na ndalen. E kush e agjeron ramazanin, muin ramazanit me besim në Allahun se vetëm ai na urdhëron, na obligon edhe vetëm ai meriton adhurim prej neve dhe duke shpresu në shpërblim të kaj, i falën gjunat e kaluara. Në një vend tjetër, thët, kush falet në Ramazan, me besim, se vetëm Allahu cakton në namazin, edhe vetëm për Allahu në bëhët namazin, edhe duke shpresu në shpërblim të kaluara, Allahu ja falë gjunat e kaluara. <clears throat> e, gjithashtu, e, këtu gja, agjerimin në emësën, prej pre, pre, gjërave, që lidhet me çështjen e besimit është se na mëson se duhet ta besojmë edhe botën përtej te asoj që është fizike. Metafizike që është bota e gajbit, e sekret, të cilën nuk e shohim, as nuk kemi me e po, mirë po, Allahu në ka lajmëru për to. Na të gjithë dhe dëgjojmë i do i dëgjojmë xhallarët, ligjëratat, e lexojmë se në Ramazan mbyllën dyert e xhenetit, mbyllën dyert e xhenemit, hapën dyert e xhenetit prangosën ngosën e shejtanit. As prej këtyre nuk e shohim. Mirë po këtu na i ka lajmëruar Allahu el-Arsuar. Po ai ndim i ndim se po e ndim aromën e xhenetit. Edhe po e shohim që veprat e xhenemit, që xhenemit, që shpinë xhenemit janë më të vështira. Po e shohim e minimizimin e rolit të shejtanit sepse njerëzit bëhen më të mirë, njerëzit po janë më të çetë. E gjitha këtu janë sekret, gjitha këtu janë gajbë. Pas ta ishë përblimin e agjerimit, kush e din, kërkush se din, din posë Allahot. Të më sekretin, gjërat sekret, gajbi din vetëm Allahu. Ato e egzistuin, edhepse njeri ju nuk ishe, po Allahu me tu e së pravën e robin, apo e besan, apo nuk be i besan. Nëse dikush i, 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 besum që është të na, kurs ka gëni, edhe e kemi të ofër, dhe kemi të zemrës, dhe kemi të luqës, edhe ka shku në një pjesë të botës, ku nuk më rrin, nuk ka rrin aty as kamerat as ngjizimet. Edhe na shpjegon neve sa atje bota jeta kështu kështu. Ai besoi, i besoi pse? S'na ka rrit kur. E mirë, pse ta Allahu nuk i po i Allahu Allahut se ka xhenem, ka xhenet. Se ka shejtan, se Allahu i din sekretin e gajbin se din kush po tjetër pas ti. Pa Allahu të besojmë, sepse kur na ka gënjy Allahu. Kur na ka gënjy Allahu. Pastaj nëse Allahu gënjen kush tregon drejt. Pastaj çfarë nevoje ka Allahu më na gënjy më s'na tregu drejt. Hajde. Tregom, çfarë nevojë ka? Çfarë nevojë, çfarë i bën? Çfarë nderi i bën Allahu çaj mos me tregu drejt. Por kundrazi. Por kundrazi do të kishte më llogaritë e mëtit nëse Allahu nuk flet drejt ose nuk e nëse nuk e mban premtimin. Sepse ai është Allah. Ai flet drejt, edhe çka flet e përmbush. Edhe asnjëherë nuk nuk e njeh. Kto po janë disa prej që lidhen me çështjet e besimit tek besimtari, e të cilat e domon me agjërimin, të cilat duhet të i përfitoj besimtarja të mësojnë nga gjërimi dhe të shëqrojnë atë gjatë gjithë jetës. Të madhrojmë Allahun, të njësojmë Allahun, të i besojmë Allahut dhe gjithë shka që ka lajmruaj, pejgamberve të ti, librave të ti, edhe gjatë gjithë jetës, edhe jashtë Ramazanit, si kurse po i bëjmë këtu në Ramazan.